mes një vitit vështirë pandemie. Unë, zoti kryetar, tërhiqem nga diskutimi që kisha kërkuar për pas përfaqësuesit të prokurorisë posaçme dhe po e shtroj diskutimin në formë pyetjesh për ju, zoti Kraja. Unë jam nga ata që duat kem besim tek SPAK-u. E them këtë sepse duke qenë një nga personat e pakt në Shqipëri që kam qenë i përfshirë që nga fillimi i gatimit të brumit të reformës në drejtësi dhe më pas të institucioneve që buruan nga kjo reformë, ndoshta kam akses në të pa drejtë, ndoshta në informacion të brendshëm se çfarë është bërë, çfarë nuk është bërë, çfarë është bërë mirë, çfarë është bërë keq, që në 2015-ën e deri më sot. Ndaj unë shumë prej zhvillimeve edhe të punës tuaj shoh edhe në ndriçimin ose dritjen e reformës në drejtësi. Ju përmendët bashkëpunimin me misionet e huaja. Kuptohet për sa i përket krimit organizuar, i cili është një fenomen transkufitar, jo vetëm ju, por çdo vend është i detyruar që të bashkëpunojë dhe unë ju inkurajoj që të arrisni këtë bashkëpunim me strukturat paralele në vendet partnerë, sidomos me vende si Italia, Franca, Holanda, Gjermania, Britania e Madhe dhe më pas Shtetet Bashkuara. Po me këta vende të afër ju e dini më mirë se unë që kemi të bëjmë pak më në detaje. Tani, para se ish ambasadori amerikan Don Lut largohej nga Shqipëria, në një kështu shkëmbim miqësor, i kam thënë, Don i kam thënë, shqiptarët duan rule of law, jo rule of law. Ju e kuptoni shumë mirë se çdo thotë. Pra sundim ligji, jo sundim luje, në mënyrë figurative, pa u keq kuptuar. Kjo do të thotë që unë besoj që drejtësia në këtë vend do të vendoset kur shqiptarët, qytetarët shqiptar, këtu fuse edhe veten, të kenë më besim tek ju si institucion dhe tek gjykatat shqiptare se sa tek ambasada amerikane. Që të mos keq kuptohem, unë jam shumë i kënaqur dhe jam shumë i nderuar që miqt me të cilët unë kam marrëdhënie shumë ngushta prej vitesh, miqt tan amerikan janë afër. Nuk është etike. Po bëj është të lutem avash avash. Okay. Nuk është etike që zoti Kraja qëndron aty dhe juve të është i muar. Okay. Ju kërkoj ndjes, po kaloj tek pyetja. Diskutim. Po kaloj tek pyetja. Që ta doja e kisha për parantes për të shpjeguar pyetjen. Urdhroni pyetjen. Shumë ndjes, dakor, jo, dakor. Pra, shpresa më e madhe e shqiptarëve, dhe këtë e theme shumë dashamirësi dhe me shumë sinceritet, është që SPAK-u të filloj të funksionoj. Biles në njërë shpresë është në nivele që sharaka, ajë shumë sa që edhe në mënyra anekdotale, njërzit që duan largohen nga Shqipëria, thonë, hajtë se për rime dhe pak se ndoshta fillon të funksionon SPAK-u. Kaq thell ka shkuar dëshpërimi shqiptarve. Tani, pyetja është kjo. Kur mendoni ju se do të vi kjo ditë që shqiptarët të kenë besim të plot tek institucioni juaj, dhe tek institucionet e drejtësisë shqiptare, dhe kur mendoni ju se do të fillojnë që të procedohen penalisht peshqit, s'po flasë për peshq të mdhenj, po flasë për peshq. Pra, a keni shpres ju se gjatë 2-3 vitet e ardhshme, do të ketë hetime, procedime, dhe ndëshkime ndaj disa përfaqësuesve të krimit organizuar që ende sot bëjnë ligjin në ambjente politike. Dhe pyetja e dytë që kam që lidhet me të parën është nga gjithë lista e personave non grata të shpallura nga Departamenti i Shtetit sipas seksionit 7031C. Shqipëria është nga të paktat vende ku personat e shpallur non grata nuk kanë pasur një procedim penal ose një hetim para prak përpara se të shpalleshin non grata. Përveç Adriatik Llallës, emrat e tjerë nga Shqipëria janë të paproceduar, pra pa një dosje, pa një rekord hetimi, nuk është faji juaj. Por është domethënës që Shtetet Bashkuara, aleati ynë strategjik, merr një vendim për të shpallur non grata persona politik të cilët ende nuk kanë një dosje të hapur ose një hetim. A mund kemi shpresë se çdo vendim non grata i Shtetet Bashkuara do të ndiqet me procedime nga ana juaj dhe me hetime? Faleminderit. Faleminderit zoti Gjoni. Në lidhje me pyetjen e parë, ju e thot vetë që janë pjesë
grupeve që kanë hartuar reformën dhe ka krijuar atë strukturën për të ngritur ne. Dhe besoj e kuptoni se si mund të funksionojë ngritja një strukture nga e para dhe kur do jetë rezultati dhe kur do jetë totalisht efektive. Ka është një proces pa diskutim, do kohën e saj. Ajo që duhet kuptojmë është që prokuria e posaçme nuk vepron si një strukturë emergjence as në mënyrë të tillë. Vepron bazuar në prova sepse duhet kemi pasur jo vetëm në shkrushmërinë, por edhe të drejtat e njerëzit. Duhet shkojnë raporte dy me të përkundazit, do të ktheheshin në abuziv pastaj dhe abuzues. Kështu që në këtë aspekt duhet të kemi parasysh të gjitha këto për të bërë vlerësimet. Ne kemi filluar aktivitetin, dhe në kam raportuar, janë të dhëna konkrete, janë shifra konkrete, pa diskutojmë, janë dënuar persona, janë ngritur akuza për grupe të rrezikshme kriminale, është për herë të parë është aplikuar dhe akuzë për pasurinë produktesh, nuk ishte ndodhur më parë në krime të rënda në një histori e tillë, është arritur dhe konfiskim të pasurive në kuadër të veprës penale si duke akuzuar dhe dënuar për pasurinë produktesh. Pra, në prioritetet që ka shoqëria, jemi munduar t'i fokusojmë pa diskutim ne me përparësi. Bashkëpunojmë me gjitha strukturat, kemi bashkëpunuar shumë mirë me policinë e shtetit, bashkëpunojmë me strukturat e kontrollit të brendshëm, pa diskutim bashkëpunojmë edhe me faktorin ndërkombëtar. Dhe duhet kemi parasysh këtu koncepti bashkëpunimit me faktorin ndërkombëtar është në disa aspekte, është në pak në aspektin e vendosjes marrëdhënieve për shkëmbim informacione të menjëhershme dhe skuadrat e përbashkëta të hetimit që lidhet me proces konkret, dhe kjo është procedurale dhe realizohet bazuar në konventet dhe detyrimet që ka Shqipëria, por realizohet edhe në marrëdhënie reciproke dhe në marrje ndihma dhe këshilla në kuptimin e ngritjes së strukturës, qoftë ndihma financiare, të cilat ne kemi marrë për pajisje apo për trajnime për prokurinë e posaçme. Kështu që në të gjitha aspektet është vlerësuar kur do ketë rezultate. Rezultate të thashtë e ka pasur, të shimë varet nga ajo që qëfar që në rezultate dikush apo dikush tjetër. Prishmërit e njerëzve janë nga më të mëdhatë, pa diskutim, ne ndeshim e aty dhe me raste që nuk kanë lidhe fare me punën tonë, thjesht nga prishmërit e që kjo strukturë dhe zgjidhi të gjitha. Dhe kjo, pa diskutim dhe zbehi fijat e në realizimin e prishmërive. Por, i qëndërit e njerë asaj që ne jemi të vendosur, që çdo rast që do evidentohet, do e hetojmë pa diskutim deri në fund, pas një tërheqje, duke mbledhur provat e nevojshme, duke shkuar në përfundim. Në lidhje me listën e shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet kemi parasysh, lista është një proces që ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne jemi në rubrikën e Shqipërisë dhe kemi procedurat e parashikimet tona ligjore se si fillohet një procedim penal, si ushtrohet ndjeka penale dhe si rrahet pastaj para gjykatës. Janë dy gjëra të ndryshme. Ajo që unë ju garantoj është që çfarë do indicia apo material apo që do vi apo që do kemi dispozicion në raport me çfarë do person me këto shtetas të Republikës së Shqipërisë për kompetencat që ne kemi jurisdiksionin ton, pa diskutimi me të vendosur për të ashtuar ndjekën penale deri në fund. Qoftë penalisht, qoftë nga pikpamja e hetimit financiar, qoftë nga pikpamja e bllokimit të pasurive të paligjshme.